إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فلندرين الله فوجبلوت باجات التين الله جوشن بتدرورين تي محمد عليه الصلاة والسلام mi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mi shokët e tij besnik dhe mi të gjithë ata që ndjekin dhe pastën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, tham të xhuman e kaluam se me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të marrim një sër ligjëratash rreth xhenazës dhe çdo prej rrugë dispozita që ka lidhje me të. Mirë po, para se gjithash, fillu me disa ajete nga libri Allahut që flasin për vdekjen, e cila është një vërtet e hidhur, jo çdo kur, që gjithë njerëzit e urrejnë vdekjen. Mirë po, është një e vërtet që askushi nuk mund ta lejë më njanë, askushi nuk mund ta anashkaloj. Mirë po, ai qyti, ai mençuri, është ai cili punon për atë çka do të vinë pas vdekjes. Thot Allahu subhanahu wa taala, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walaysat at-tawbatu lil-ladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut. Hatta nuk e ndjek rrugën e Allahut fuqiplot. Në çdo moment janë këto, hatta idha hadara ahaduhum al-maut, derisa i afrohet ndonjëri vdekja. I afrohet ndonjëri vdekja dhe atëherë i vi mendja me bëu më të mirë. Mirë po, s'ka më, por derisa nuk e ka shfrytzuar të gjithë mundësinë, kohën e lirë që i ka dhënë Allahu fuqiplot, atëherë vin disa momente ku nuk ka po fajde. Hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an. Kur i vjen shpirti robit me i dal dhe i hapen atij perdet dhe fillon duke pa atë që nuk e shihte. Kur ishte normal se robit kur i afrohet vdekja i hiqet perdja, shikon ato gjona që në jetën e përditshme nuk i ka pas, shikon me lajke të cilat vijnë me mor shpirtin, gjo që ne tani nuk e shohim. Atëherë i vërtetohet ajo për të cilën ai përgënjeshtronte më përpara,
edhe shpesh heri që njerëzit duke thonë, kush ka hartë, preja ne që me në e vërtetu neve se ka një jetë tjetër. Dhe sikur njeriu tjetë një kafsh, një hajvan, i cili jeton, ha, bim, rrit, kryen ato nevojët e veta, ngort edhe e fut ngropët të marrë puna. Do me thonë që anë rroba që dhe shrobi, po anë kpucët që ma vesh, që e ka më me vlerë se njeriu. Se po të pushë kru dhe më thonë që njeriu s'ka si vlerë. Njeriu dhe kafsha jenë njësoj, nuk ka si dalim midis tyre, por jo vlezën. Allahu me madhnin e vetë, njeriu në ka kriju për një qëllim madhështor, që t'i bindet dhe t'a adhuroj Allahu fuqikot. Dhe jetë më këmbës i Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë dynja. Wa laqad karramna bani adam, thot Allahu fuqikot, e kemi nderu birin Ademin. Dhe shiko, krijesa më e plot, krijesa më e bukur, krijesa më e mirë, është ajo krijesë të cilës Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë logjikën e me, logjikën e plot. I ka dhënë logjikën që arrin me atë të dalloj midis mirës dhe keqës. Jo vetëm kaq, por se Allahu subhanahu wa ta'ala gjithçka që ka krijuar në tokë ka mështruar njeriu. Gjithçka ja ka mështruar njeriu. Kur njeriu është me të vërtetë rob i Allahut fuqiplot, atëherë çdo gjë në tokë i nështrohet i robit. Edhe ajo që quhet kafshë gabriçare, edhe ajo që është kafshë e egër, i nështrohet ti njeriu. Ka dhënë Allahu subhanahu wa taala fuqi. Mirë po duke qenë se njeriu largohet nga rruga e Allahut fuqiplot, atëherë e gjen që insekti më i vogël i bën domatin. Kafsha më e vogël i bën dom njeriu. Hatta idha hadara ahaduhum al-maut, derisa i vjen do njërit prej jush vdekja, edhe thot inni tubtu al-an, un tash i kam bërë tobe. Jam penduke Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, kur robi shikon disa shenja, disa argumente madhore nga Allahu fuqiplot, atëherë nuk ka më vend për tobe, nuk ka më vend për pendim. Ashtu si kur se ndodh me disa nga shenjat e kiametit, që thot Allahu subhanahu wa ta'ala, kur të vinë disa shenja, atëherë nuk ka më tobe, mëllet dera. Dhe për këtyre shenjave, është kur të lindi dielli nga perëndimi. Shenjë modhe, të gjithë njerëzit bëhen besimtarë në ato momente, por e kishë mundësinë, e kemi mundësinë me qenë rob të Allahut fuqiplot, para se me në ardhë neve këto çaste. Lindja dielli nga perëndimi është nga shenjat e kiametit. Mirë po kiameti vogël e heqë robi kur i dalë shpirti, kur i afrohet me dalë shpirti. Prandaj të mbyllen durën e tokës. Walladhina yamutuna wa hum kuffar, nuk ka pendim as për ata të cilët vdesin duke qenë mosbesimtar, mohus. Vlezën dashur, lutjuni Allahut fuqiplot që me vdek me besim, me vdek me shahadet në gojë. Se po vdesin rob, edhe nuk po e dim se si jam duke dal nga kjo dynja. Po vdesin njerëzit duke devijuar nga rruga e Allahut fuqiplot. O alladhina yamutuna wa hum kuffar. Nuk ka pendim për ata të cilët vdesin dhe janë mosbesimtar. Për ata të cilët nuk e kanë njohur Zotin e qetësisë. Për ata të cilët kanë devijuar nga rruga e Allahut fuqiplot. Për ata të cilët shkojnë të adhurojnë tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa taala. Allahu më madhin e vet, dyrtë tokës ja kalon robit të hapme, të çelme derisa vinë të momente. Allahu fuqiplot fal gjithë të gjitha gjunahet. Çfarë do gjatë këtë bor robi, vetëm se i gjuna. Nuk e fal. Dhe çfarë gjunahe është? Ashtë bërja shumë Allahu subhanahu wa ta'ala me ja dhonë atributet tjetër këmë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, me adhuru dhe me ju përull tjetër kujt përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj lezën, nuk mjafton që robi thjesht të thot
është i dërgumi i ti, kjo fjallë e madhe, kjo dëshmi e madhe, qëjtësit gjenetit, mirë po mos ja thy, dhomë qëjtësit gjenetit. Mos dit para Allahut me këtë fjallë madhe dhe i ke poshok Allahut subhanahu wa ta'ala. Mos dit para Allahut fuqiplot e ke thonë këtë fjallë dhe ke adhu tjetër këmë përveç Allahut. Je për ullë tjetër kujt përveç Allahut. E ke që besimin tatë, ke filon veni mirë, ke filon gjohë e mirë. E ke po kurbanin, ke filon veni mirë. Zotin me matinë edhe të arrujtë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjada, dhe nuk ka në shpirt i cili del, nuk ka në njeri që të ndezi të ndroje, do t'i dalë shpirti, vetëm se me lejen Allahu fuqiplot. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përcaktu, i ka vënë afatin, dhe tham hadithin e profetit sallallahu alaihi wa sallam, që robi kur është në barkun e nanës, zbret me legu me urdhinin Allahut fuqiplot dhe i shkon katër gjona. Midis tyre, edhe sësa moshka, sa ka përjetu, pra e ke përcaktuar moshën se sa do jetosh. Mirë po, puna jote se sa do punosh, në këtë kohë është ajo e cila ka vlerë. Robi, në qoftë se është robi i Allahut fuqiplot, mundohet me ju përmbajtë rregullave, atëherë le të vdesi kur doj. Se inshallah dhe për Allahut subhanahu wa ta'ala justifikum, mirë pa i cili i largohet rrugës Allahut fuqiplot, atëherë i 100 vjetë, i 1000 vjetë, sa do tjetoj, nuk ka për t'i po fajtë. Por deri sa, nuk reflekton, nuk mediton, edhe nuk e përull vetën e ti para Allahut fuqiplot. Dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja dhe mos vdisni illa wa entum muslimun, mos ju gjej vdekja vetëm se duke qenë besimtar, vetëm se duke qenë musliman. Robi ashtu si kur se ta mësoj vetën e vetë, ashtu ka për ta gjetë vdekja, ashtu si kur se ta ketë stërbit shpirti vetën e ti në jetën e ti përdiqme, ashtu dhe do të gjej vdekjen. Në qovë se e ke mësu vetën tate duke lexu Kur'an, ashtu dhe gjesh, ashtu ka për të harë vdekja. Sepse e ke menjen ke libri Allahu subhanahu wa ta'ala. Në qovë se e ke mësu vetën duke agjinu, ashtu dhe gjesh edhe vdekjen. Në qovë se e ke mësu vetën tate duke falë namazë, namazë ka për të gjetë vdekjen. Në qovë se e ke mësu vetën tate në haram, që më shumë njerëzit shofin tapë se sa esën, po prej pijes kemë ta gjithë vdekje. Në gjotë se kemë suve dhe në tapë me haram, në haram kemë ta gjithë. Edhe njerë për atë i cini vdesni mund keqe. Ashtu si të vdisni, ashtu do të rinjallën, i thotë profetit sallallahu alaihi wasallam. Na atë pun do të rinjallën. E sa raste kemi, edhe në ditët e sotme, ku i ka gjithë njerëzit vdekja, ose duke po tel bje, në kohë në haqit, duke thonë lebejk, Allahumme lebejk, lebejk e la shërike, leke lebejk, e sa njerëz gjithë të cilët i ka gjithë vdekja, duke qenë seqde, o duke lecu Kur'an, me punë të mirë, e sa raste keni,
që ndoshta shumica për jush mund të kenë një gjuhë ose mund të keni pa që ka dekë në haram. Para 4 vitesh tek ishte njëshin, mu ke kryzimi ke ishte njëshin duke shku për kominat. Aty isha duke kalu me gjithë nusën, ishte kohë mazlitje dhe pash ishin 2-3 policat një dhe, edhe njoni shtri. Dhe një gjunë edhe ambulancën duke hartë. Nese vazhdova dhe u theva, të nesme e kishtë një qitë nga se kërë thonë, edhe kësht ishte qenë, kishtë qenë dhondri i shokën tonë, i kolegu punë, dhondri e ti. Ta. E pame, në syrë. E qdo kushin mund të gjithë. E sa kje për kyshë që ke spitali, sa kje që kanë shku në gjendje kombe, kush ka vdek, prej kujt, prej haramit. Ose ka shku tuk e lujt bëgjës, shko haqru para në atje, e tak, o vret atë, o do e vrasin se ka një në borç, në haram, Zotin me madhin vet në rujt. Pra, vëla të mutunë, illa vëla në të muslimun, mos në gjithë dhekja vetëm se duke qenë besimtarë, vetëm se duke qenë musliman. Mirë po do praktikja, do që robi gjithmonë, ti lutët Allahu të fuqiplot sa i ka ndorë gjithë shka. Duhet që robi, falet sa më shumë, të bojë mund të mira, api sa të ka, me jetin që të desi, me shahadet. Dëshmoni për gjendet, po vdi që duke thonë la ilaha illallah, po vdi që duke bojë dhe për mirë i mund të mirë, dije se kjo është një shenjë e mirë. Se nuk ka mundësi që një rob i keq, një rob i cili gjithë jetën e ti ka bo vepra të liga, edhe të vdesi me i shenjë mirë, dhe e kundër ta. Si ta keshë mësu dhe të tate. A më, po vdi që me i shenjë mirë, pre atyre të cilat ka thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, i ka të regu që janë shenjët mira për besimtari, dije se këta janë shenjët mira për atro, dhe shpresojnë një shpresë madhe të këmëshirë Allahu, dhe kemi një besim madhe se inshallah Allahu e ka po për i rogëve të gjennetit. Nuk gjukaj, s'ka po gjukim, gjukim ka gjuku profetit sallallahu alaihi wasallam, i ka caktuj dashmion sallallahu alaihi wasallam se kush kanë qenë rogë të gjennetit. E ku Bekri në gjennet, Umeri në gjennet, Osmani në gjennet, Aliu në gjennet, Abdullah ibn Selam, Rukashe ibn Muhsin, këto persona, këto sahabe ka gjuku profetit sallallahu alaihi wasallam, me lejnë Allahu të fuqiplot, ama ne nuk gjukajmë. Nuk gjukajmë, por se shpresojmë tek Allahu subhanahu teala. Shpresojmë që ai i cili ka mbyllur jetën me mirë të jetë mirë tek Allahu subhanahu teala. Ai i cili që ka mbyllur jetën me keqje, Zoti më mallit vet na ruaj. La askushi nuk del nga mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm se ai i cili refuzon të hyjë në mëshirën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë dashmia sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. I gjithë ummeti, o i falë inshallah, vetëm se ata të cilët e shfaqin atë gjunahin, krenohen me gjunahin e tyre. Dhe në një hadith tjetër, illa men eba, vetëm ai i cili refuzon, tha sahabët, qila men yaba ya rasul Allah, men ata'ani dakhala al-janna wa men asani faqad aba. Ai i cili bindet mua, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ai do të hyjë në xhenet. Edhe ai i cili refuzon ndjekjen e profetit sallallahu alaihi wasallam, refuzon këtë fe, ai i cili ka refuzuar me hyrë në mëshirën e Allahut fuqiplot. E lusim Allahun me mandin e vetë që mos nga gjenë ne në vdekja vetëm se duke qenë musliman. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos dalim nga kjo gjuma vetëm se me gjunahën falme. E lusim Allahun fuqiplot që ti ngrej grada tona në gjennet. E lusim Allahun fuqiplot që të na japin edhe mirësi dhe begati në jetën tonë, në vetën tona, në familje tona, në pasurin dhe në fëmijë ta. E lusim Allahun fuqiplot që ti ndihmoj muslimanët kudo kur janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.